të dalin për jashtë. Mbledhen se prish zoti. Mbas gent janë opres do mbulohesh. Mbledhen nuk e prish zoti. Gent opres do mbulohesh. Ai vjen ku zon. Ti ke ardhur për prish mbledhjen. Mbledhen se prish zoti. Mbledhen nuk e prish zoti. Dil për jashtë. Rregullohen se do marrin masa, do ndjerin me forcë. Se nëse kam shkel unë në rregullorin e saj diku tjetër, jo këtu. Po te sekretari përgjithshëm. Aty ku duhet. Ta garda nxirë për jashtë. Jo, nuk del ai. Jo, jo. S'ka vendim komisioni për këtë punë. Kur të marrë vendim komisioni mund dalje. Ka drejtim, po ka vendim. Vendimin nuk i merr kryetari. Jo, jo, s'është, nuk është komisioni Albana Vokshi. Ky nuk quhet komisioni Albana Vokshi. Nuk ka komision Vokshi këtu. Jo, nuk vi, unë të dela, kam qenë në 11 fikse dela. Qa do edhës të voti? Qa do edhës të voti? Ma thuj ti qa do edhës të voti? Ne mi duke pyetur. Qa do edhës e s'ka njës mbledhja? A kishe kërkes për qytë reale? A kishe kërkes për qytë reale? Edhe çfarë do të thotë, s'ka nis mbledhja. Ti ke ardhur me prish mbledhje. Çfarë doni vetë? Ti s'do me bëm mbledhje. Jo, pra, nuk e hap dot. Ti nuk do me bëm mbledhje. Ti s'hap dot mbledhje, ti ke ardhur ta prish mbledhjen. O zonj, ti nuk hap dot mbledhje. Përgjigju kësaj që them. Ju vi turp juve të gjithëve që e shkonin mbrapa një njeriu që ka komplekset e tija. Ti u vi turp juve. Ti ke ardhur ta prish mbledhjen, se ti s'do të bësh mbledhje. Dëshmitari të dalë. Dëshmitari do rri aty. Ta hapim mbledhjen. Dëshmitari do rri aty. Ti nuk hap dot mbledhje. Unë kam hap gjah mbledhje, kam haruaj po vazhdo pjesën tjetër. Mbledhja është hapi herë. Vazhdo me pjesën tjetër. Vazhdo. Jo, jo, unë s'prish mbledhje. Unë s'prish mbledhje, s'ka ndor kurr. Ika sepse unë nuk rri me njerëz, unë nuk punoj me njerëz që sillen si rrugaç. Unë punoj me ku ti thua rrugaç ti? Ku ti thua rrugaç? Të vi turp të vi. Të vi turp të vi. Si ku ti thua ti që sillet? Ti juve jeni rrugaç që bëni këto veprime. Juve jeni rrugaç. O zonj, keni nevojë të çesh. Do hedhim mesazhin e parë. I dyti do të